Në 10 ditët e fundit në Gjirokastër ka trefishim të rasteve me COVID-19, çka ka krijuar një situatë kritike, ku mbi 50% të testuarve rezultojnë pozitiv me virusin. Pjesa më e madhe të prekurve janë të rinj të pavaksinuar dhe momentalisht Gjirokastra ndodhet në vendin e fundit në vaksinimin e moshave të reja. Grup moshat ose ata që janë dhe më problematikët në lidhje me përhapjen e COVID-it në rrethin e Gjirokastrës, janë vetëm grup moshat e reja, për arsye se ata janë personat të cilët janë të pavaksinuar. Në qoftë se ne si Gjirokastër mbanim vendin e parë në lidhje me vaksinimin e grup moshave të reja, 60+, deri në këto çështje që po flasim, mbajmë vendin e fundit në lidhje me vaksinimin e grup moshave të reja. Për arsye se në të gjitha institucionet arsimore ka persona të cilët janë COVID pozitiv. Në rrethin e Gjirokastrës kemi 4 vatra. Sipas ekspertëve, në njësi vendore të kujdesit shëndetësor në Gjirokastër, edhe një 27 vjeçari pa vaksinuar është në gjendje të rëndë për shkak të COVID. Ka qenë një rast moshëre 27 vjeç, personi ishte i pavaksinuar, ka ikur me një saturim 70%, s'kishte absolutisht asnjë sëmundje. Po të vinë re vetëm në institucionet bankare, persona mbaj mask, në asnjë njësi shërbimi, as në supermarket që janë më të frekuentuar. Po qoftë edhe në këto ambientet e tjera, njësi të shërbimi në përlagje, nuk respektohet asnjë masë anti-Covid. Në qytetin e Gjirokastrës ka mungesë të respektimit të masave anti-Covid, ndërsa një pjesë e qytetarëve shprehen se vaksinimi është një domosdoshmëri. Çdo mund, kushdo që ta shoh do të bëjë arsyen se vë mundi në kokë. Të tëra gjërat duhen bërë derisa është rregull. Po vjen nga Gjermania, po vjen andej. Dhe atje pa maska, pa asnjë gjë nuk të linë të tutësh e vërtet nuk bëj fjalë. Sa i përket vaksinimit të adoleshentëve mbi 16 vjeç, deri më tani në Gjirokastër janë injektuar 350 doza, ndërsa ende nuk ka asnjë të vaksinuar në radhët e fëmijëve plus 12 vjeç.